Temperaturat në rajonin e Moskës gjatë natës ranën minus 30 gradë, sipas të dhënave të bëra publike në faqen e internetit të Qendrës Meteorologjike Ruse. Në fshatin Cherusti në lindje të rajonit të Moskës në orën 6:00 të mëngjesit, stacioni motit regjistroi minus 30.9 gradë Celsius. Në Jegorjevsk, afër Moskës, në të njëjtën kohë, temperatura e regjistruar ishte minus 28.1 gradë, në Klin minus 27.6 gradë, në Dmitrov minus 27.1 gradë. Temperatura më e ullët, si pas qendrës meteorologjike, u regjistrua në Cherusti me minus 31.7 gradë. Në kryeqytet, në stacionin e motit, termometra treguan rreth minus 24.5 gradë, raporton TASS.